Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Sara Hoxha dhe Ledri Vula janë nga çiftet më të pëlqyera shqiptare. Bukuroshe që famën e mori pas bashkimit me reperin, sot ndiqet dhe pëlqehet nga shumë njerëz. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale ku shpesh realizon biseda me ndjekësit. Madje tashmë ka hapur dhe vlogun e saj në YouTube, ku në videon e fundit ju përgjigj fansave dhe një ndër pyetjeve më të shpeshta: a do bëni dasëm dhe si do e bëni? Ne kemi qejf të bëjmë një dasëm, por nuk e kemi vendosur akoma a do të bëjmë një dasëm shumë të madhe apo do të bëjmë diçka të vogël, private dhe modeste, siç dua unë, është përgjigjur Sara. Ajo sot ka bërë një postim që ka ngjallur ndryshime që ajo dhe Ledri po bëhen gati për dasëm. Vloggerja më e re ka postuar foto nga një ambient me fustanin ose rje duke mos zbuluar asgjë më shumë, por duke ngritur aludime se po zgjedh fustanin e saj. Pra do të kemi një dasëm së shpejti? Ne jemi në pritje.